Ditët e fundit, sportelet e zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme, që ndryshe njihet dhe si zyra e hipotekës, janë përballur me një numër të madh njerëzish. Dyndje ka ardhur për dy arsye: emigrantët që vinë në Durrës gjatë muajit gusht dhe një defekt në sistemin qendror të dhënave. Gjatë muajit gusht, dhjetëra e mijëra emigrant vinë në vend lindje për të kaluar pushimet, dhe me këtë rast, ata duan të bëjnë edhe regjistrimin e pasurive të tyre, apo edhe regjistrimin e transaksioneve të tjera. Që para 3 vitesh, digitalizimi të dhënave të pronësisë ka sjellë për shpejtimin e procedurave, ndërkohë që kryerja e transaksioneve pranë noterëve ka lehtësuar ngarkesën nga sportelet e hipotekës. Tani, pranë këtyre sporteleve kryhen vetëm regjistrimet për herë të parë të pronës dhe regjistrimi i pronave të legalizuara. Por, riparimi i defektit në sistemin qendror të dhënave sot kishte sjellë një përmirësim të gjendjes. Këtë muaj ka një fluks të aplikimeve me pranë sporteleve të zyrës vendore të regjistrimit të pasurive. Kjo vjen për shkak të emigrantëve të cilët kanë ardhur në Shqipëri për pushime, por ndërkohë merren edhe me çështjen e pronësisë. Por kemi pasur një avari në sistemin qendror të zyrës regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe është një problem që e ka gjithë Shqipëria në zyrat e regjistrimit, jo vetëm zyrat e Durrësit. Para një ore çdo zgjidhje problemi dhe sportelet po punojnë me kapacitet plot dhe me orare të zgjatura derisa të mbarojë aplikimi i gjithë qytetarëve që janë pranë sporteleve të zyrës së regjistrimit të Durrës. Pjesa më e madhe e emigrantëve vijnë pranë hipotekës për të regjistruar pronat e tyre të legalizuara. Numri i madh i tyre ka si shtim të numrit të aplikimeve në sportele, duke bërë që të zgjatet koha e tyre e qëndrimit. Sheshi qendror përballë bashkisë, edhe pse ka më pak se 3 muaj që është inauguruar, ka shfaqur dëmtimet e tij të para. Në shumë hapësira të tij vihen re dëmtime të ndryshme, siç janë ato të kanaleve rrjedhëse për ujin, prishjet e pllakave apo formime të gropave të ndryshme si pasojë e mosvendosjes së rregullt të materialeve ndërtuese. Projekti, që u bë në kuadër të rivitalizimit të sheshit Liria, me një fond prej më shumë se 1 milion euro, u reklamua si krijimi një imazhi të ri urban për qytetin e Durrësit. Por, nëse për 3 muaj do të shfaqen dëmtime të këtij lloji, atëherë lindin dyshime se cilësia e këtij projekti dhe kryerjes së punimeve ka qenë e dobët, ashtu siç po rezulton e dobët dhe mirëmbajtja e tij. Në gropat e krijuara nga prisha e materialeve ndërtuese të sheshit, vihet re ndotja e tyre nga mbeturina të ndryshme. Para pak ditësh, televizioni Adrianet vuri në fokus atërvanin e ndërtuar në pjesën qendrore të sheshit, i cili ngjan me një pellgë ujë të ndotur për shkak se nuk është ndërtuar asnjë mekanizëm funksionues që të kryejë procesin e qarkullimit të ujit. Me sa duket, problemet teknike të këtij projekti janë të panumërta. Zona e plazhit në qytetin e Durrësit vjen të mbetet pa ujë. Televizioni Adrianet në më shumë se një rast ka sjellë shqetësimin e këtyre qytetarëve, por institucionet përkatëse nuk kanë reaguar për ta zgjidhur këtë problematikë. Sot, qytetarë të ndryshëm nga zona e plazhit janë drejtuar zyrave të usjellës kanalizimeve, të revoltuar me shpresën se sot të paktën do të dëgjojnë, por përsëri asnjë zgjidhje nuk është dhënë për ta. Ti vestosh të gjithë investimet, ti bi këtu lekun, të lajë, të punoje ti në Itali, edhe vita hudh këtu për të bëjë një jetë më të bukur në vendin tim, edhe unë pa ujë. Kam hartë hera dytë që vi këtu për ujin. Edhe normal që i kam pagu. Mjafton ti kontrollosh kontratat, të gjitha faturat i kam pagu. Rri këtu në lagja numër sa ka 13 të rruga plazhit, që quhet Rrotë Kuqe, edhe Rrotë Kuqe ka dhe emrin e Rrotë Kuqe është. Ja po them unë, lere këto, se ne edhe imi ambientuemi lerit Shqipëri, por ama, gjoja më e ullët, do jetë për italianë që vinë këtu, na respektojnë që vinë për atje, edhe ku erdhë puna, ikin me mbresat më të këqia nga vendi jonë, që mund vjenë tur, tu dalë për parë. Kam gati sa me orar ka ardhë ditë tjera, por ku bo dy ditë që ne nuk kem frikë të hinë shpi se vjenë erat qelbër. To, na thanë që sot nuk do arsu gjo, por nesër mjes do vim gjojat ta verifikojnë. Dhe sa të vinë to ta verifikojnë, ne higën. Jam i validi, grupit dytë, banoj në katën e dhejtë, kam një ja që nuk, pola, mos me diskutu kalamajtë të tjetë, jam vetë pola, kush mundet që s'ka ashtu të marë erë, jam banoj i katën e dhejtë, jam i validi, urdo, nuk ka, vim të unë nuk ka inxinjer, vim të inxinjeri, nuk e di se që bëhet. Ullën, shtiva se nuk që ndërë, do të se edhe tani ja.
më falni të mbështetëm tu, nuk e di çka bëhet. Në më shumë se një herë, në televizionin Adrianet, janë dhënë pamjet e bidonave të shumë të cilët qytetarët detyrohen të blejnë, apo të gjendjes në të cilët kanë përfunduar për shkak të mungesës së ujit. Kjo problematik vjen të jetë e pranishme prej shumë vitesh në zonën e plazhit, e cila si për ironi, reklamohet si zonë ku turistët duhet të kalojnë pushimet e tyre. Qeveria ka paralajmëruar se së shpejti pritet të nisë një aksion kombëtar kundër evazionit fiskal. Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Turizmit, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj, teksa ka deklaruar se rreth 1/3 e bizneseve që ushtrojnë veprimtari tregtare në territorin e vendit tonë, ose nuk janë fare të regjistruar, ose nuk kanë kasa fiskale, ose kasat fiskale ekzistojnë si orendi pa vlerë që nuk përdoren, ka bërë të ditur edhe ndërmarrjen e një aksioni të gjerë për disiplinimin e biznesit dhe shtimin e të ardhurave në arkën e shtetit. Ka ardhur koha që përsëri së bashku të hymë një tjetër përpjekje për të realizuar një tjetër ndryshim historik në rrugën e mundimshme të ripërtëritjes së ekonomisë kombëtare dhe familjare në Shqipëri. Mbase kjo e radhës është vërtet më e vështira, por pa dyshim dhe më e pashmangshmja përpjekje nëse duam të arrim aty ku të gjithë synojmë, të ndërtojmë një shtet ku secili paguan atë që i takon dhe ku cili do që synon t'ia hedh tjetrit të ndërshkohet me ligj të nga ligjit. Kjo përpjekje është në fakt një betejë e madhe frontale kundër informalitetit në ekonomi, ose e thënë shqip, kundër vjedhjes e njëri tjetrit, koston e të cilës e paguan si gjithnjë, shumica që respekton rregullat dhe nuk ushmanget taksave. Por koston e vjedhjes e njëri tjetrit e paguajnë pa përjashtim të gjithë qytetarët, të gjithë konsumatorët shqiptarë, të cilve nuk u jepet faturë kur blejnë një mallë. E paguajnë këtë kosto dhe të gjithë punojësit në shtet, të cilët duan natyrshëm një rritje pake. Dhe rrogat nuk u rritën, sepse parat që i takojnë shtetit për të cilat do t'i kishë përdorur për rrogat, i glabëron kushdo që nuk u jep faturën për mallin që blejnë konsumatorët dhe qytetarët. Partia Demokratike ka denoncuar sot trajtimin e një prej dëshmitarëve kyç që ndihmoi në procesin kundër bandës së Lushnjës. Deputeti Demokrat Flamur Noka nga Selia Blu ka deklaruar se dëshmitari Arben Kicia është lënë në mes të katër rrugëve nga ministri i Brendshëm dhe qeveria e lidhur me krimin. Noka ka akuzuar qeverinë për mosmarrjen në mbrojtje të tij, duke cilësuar këtë si rast tepër tronditës. Ai është një nga dëshmitarët kyç që kanë ndihmuar për procedimin dhe dënimin e bandës fankeqe të Lushnjës dhe të kreut saj Aldo Bare, të akuzuar për krime çnjërzore. Por sot, ky bashkëpunëtor i drejtësisë është flakur në rrugë nga kjo qeveri. Pasi është braktisur nga strukturat e qeverisë, Kicia është detyruar tashmë të dalë dhe të flasë në publik, të kërkojë ndihmën për sigurinë e tij dhe të familjes së tij. Lënia në mes rrugës e dëshmitarit të drejtësisë nga ana e qeverisë është pozicionimi i saj i hapur në krah të krimit. Lënia në mes rrugës e këtij dëshmitari dhe dëshmitarëve të tjerë është domethënie që ti si qeveri i jep dëshmitarit, i jep gjelatëve të krimit në duar dëshmitarin. Të njëjtën gjë ka bërë Sajmiri i Edi Ramës edhe me rastin e dëshmitarit të çështjes vrasjes së komisarit Lama. I publikuan atij të dhënat e nxorën hapur identitetin e tij në publik dhe pastaj ati ju vu tritol sepse u la peshqesh në duart e krimit. Dhe për bandën e tritolit, që ka kryer disa vrasje me pagesë, dëshmitari të drejtësisë ju desh të shkonte sa nga një komisariat në një komisariat tjetrin dhe derisa në fund u detyrua të përplasej në një media sepse askush në komisariatet e ministrit Mavri nuk i hapte derën. Ky qëndrim i qeverisë Ramës dhe Mavrisë të tij, për krah bandave dhe për krah interesit të tyre, dhe në armiqësi të plotë me bashkëpunëtorët e drejtësisë, është shërbimi më i madh që mund t'i bëhet krimit, dhe është dëmi më i madh që mund t'i bëhet rendit, ligjit dhe sigurisë në këtë vend.
Fshati Karkavec në rrethin e librazhit është më i dëmtuar nga hapja rrugës Qukës Qafploç. Ai shtrihet në dy anët e lumit Shkumbin dhe përbohet nga 150 familje. Sipas banorëve, 60 deri në 70 familje u janë dëmtuar tokat bujësore dhe janë dëmshpërblyer shumë pak nga shteti. Madje ka familje që ende nuk i kanë marrë paratë dëmshpërblimeve të tokës. Ky fshat ka sipërfaqe të vogla të tokave bujësore me të cilën këto fermer mezi nxjerrin bukën e gojës. Ëmën është papritur. Nuk thanë as ta e shkulni, për shkak se të vinte një kryetar në kryeplakën e gjë. Shkulni njerëz mirë në traktorin. Dëmtuar jashtë masës. Jashtë asaj që ka qenë për shkak. Ne kërkojmë dëmshpërblimin të misit për shkak ose të çdo që ka ara miell. Të dëmtuara të 60-70 familje të manastrit. Që të fshatit ka vetë. Do dëmshpërblejnë. Se kush do të dëmshpërblejnë se din fare na, se çfarë do të bëhet. Qërësimi jo në shqo, se ne ve patëm të mjellë misë gjithë. Ve patëm mjellë jaqë. Ata erën e punuan tani, edhe asë nuk kanë vlerësua, asë nuk e kanë matur, asë nuk e ndikim se qa do bëjmë, bërë nuk e di kjo shqërësimi është joni. Asë i gjithë jetës kanë bërë. Nuk atë jo, për nësë dimë, në ka të dyrën me gjithë, asë e kanë matur, asë nuk e shë, jo kam gjithë zhullëm gjithë komplet këte. Aja zonë gjithë, ka ta thonë, se do vinë të matin. E përishën me misër, me si që misër e përishën tani, se e kanë regjistruar se që kanë bërë nuk di më the. Banorët kanë vendosur që të bllokojnë rrugën dhe punimet e firmës në rast se qeveria nuk e realizon kërkesa e tyre për dëmshpërblimin e plot. Bashkia e qytetit të Elbasanit ka ditë që ka nisur aksionin për lirim në hapësirave publike nga lokalet private. Ky aksion sipas burimeve nga bashkia ka nisur mjaft ditë më parë para aksionit që ka nisur bashkia e Tiranës dhe deri në fund të muajit gusht. Të gjitha bizneset private kanë marrë urdhër për heqjen e tavolinave dhe karrikeve para lokaleve të tyre. Inspektorati ndërtimor i bashkisë po njofton edhe subjektet që janë në periferi të qytetit dhe që shfrytëzojnë pa leje hapësirat publike. Sipas burimeve nga bashkia e qytetit, në rast se bizneset nuk e zbatojnë urdhrin, do të vendos gjoba dhe masa deri në sekuestrimin e të gjitha materialeve. Më problematik paraqiten lokalet që janë në bulevardin kryesor të qytetit dhe që shtrihen nga teatri Skampa deri tek stadiumi. Mjaft për tyre nuk kanë paguar tarifën vjetore për tavolinën ose nuk kanë lënë metrat e mjaftueshme që të kalojnë qytetarët. Pas këtij aksioni të bashkisë, do të lirohen edhe të gjitha trotuaret që shtrihen në të dy anët e rrugës deri tek ura e Shkumbinit. Një mësues nga Mirdita, të cilin sfidat e jetës e çuan deri në Itali për të punuar, është bërë edhe arsye sjelljes në vendin e tij të eksperiencës italiane për përmirësimin e gjendjes së sipërfaqeve pyjore dhe mbrojtjen e tokës nga erozioni. Zef Gjona i tregon se gjithë zona nga rrëshenit në Burrele përtej rrezikohet nga erozioni për shkak të shfrytëzimit pa kriter të pyjeve. Kjo bën që si bujësia ashtu edhe turizmi malor të zhvillohen me vështirësi. Eksperienca italiane vjen në formën e pemëve shumë të veçanta, të quajtura Paulonia. Ajo mbillet edhe rritet shumë shpejt pa patur nevojë për shërbime të shumta. Brenda 3-4 viteve ajo arrin lartësinë 15 metra. Në këtë mënyrë, kjo pemë ofron një zgjidhje shumë efektive për pyllëzim, por edhe për lëndën ndryshore në të ardhmen. Dato questa pianta in questa zona siamo tornati dopo 50 giorni a controllare per un controllo e la pianta è cresciuta bene come vedete dopo un Kjo pemë mbillet edhe për 50 ditët e para ka nevojë për disa shërbime të thjeshta si ujitje dhe plerim. Ne sot këtu kemi ardhur për të parë këtë parcelë eksperimentale dhe gjithçka duket shumë mirë. Paulonia ofron zgjidhje shumë efektive pasi rritet shpejt. Brenda 3 viteve ajo rrin lartësinë 15 metra. Pema ka gjethe të mëdha, të cilat ndihmojnë në pastrimin e ajrit, ndërkohë që trungu i saj është i drejtë, duke u bërë kështu edhe një burim shumë i mirë për lëndët drusore. Shpejtësia e rritjes është ajo që do të ndihmojë si në pyllëzimin e gjithë zonës, në mbrojtjen e tokave nga erozioni, por nuk do të pengojë fshatarët për zhvilluar bujësinë apo për të shfrytzuar pyllin. Për gjithë zonën që shtrihet përgjatë lumenjve, erozioni është një fenomen që ka dëmtuar rënd bujësinë, ndërkohë që është duke dëmtuar edhe potencialin e zhvillimit të turizmit malor. Kjo eksperiencë sjell nga Italia është vetëm hapi i parë që vetë njerëzit të përmirësojnë jetën e tyre. Sigurisht që jo vetëm për këtë fshat, por edhe për fshatrat e tjera të kësaj zone që shtrihen gjerë në zonën e Matit, sepse ne jemi tashmë duke në mes të dy lumeve, lumit Mat dhe lumit Fan, pra kur sigurisht edhe mënyrë logjike pasqyrat e rëshitjes janë të konfirmuara, por jemi edhe një zonë që zbret nga zona e Malajve. Pra nuk janë marrë masa, unë do të thoja se nuk ka padur një bashkim të mendimit ekspertëve dhe të nevojave të zhvillimit. Qofshin ato bujqësor, qofshin agrokulturor, pale pas ta elementet e tjerë turistik. Jemi në moment kur këtu sa po ka
rikaluar rruga e re që shkon për Burrel, është rruga e qeverisë sa me zogut, dhe prishit e strukturave të tokës, tendensat për të padur një bujtësi ekstensive, kanë prishur të gjithë regjimin e mbrojtur të këti tereni. Kështu që në fakt, jemi në moment kur bashkimi i ekspertëve në imen, qofshin ato geologjik dhe inxhinierit e tjera, mundet të japin projekcionet mbrojtëse të këti problemi. Autoritetet italiane kanë arrestuar 8 persona duke i akuzuar ata si shkaktar të vdekjes së 49 emigrantëve në një prej barkave që ishin nisur nga brigjet libiane. Sipas njoftimeve nga qyteti i Katanias në Sicili, të arrestuarit janë 4 shtetas libian, 3 maroken dhe 1 sirian. Barka me afro 450 emigrantë klandestinë në bord ishte nisur nga Libia më 15 gusht për të zbuluar një ditë më vonë nga mjetet e rojes bregdetare italiane. Në bark, për shkak të mbingarkesës, 49 persona kishin humbur jetën. Pasi u tërhoqën për në Katania, autoritetet morën në pyetje të gjithë personat që gjendeshin në bark, duke arritur kështu tek identifikimi i grupit që drejton të këtë mjet të vogël detar. Vetë emigrantët kanë dëshmuar se ata duhet të paguanin $1,200 për një vend të ajrosur në kuvertën e barkës, apo gjysmën e kësaj shume dhe të qëndronin poshtë, ku rrezikonin të shtypeshin nga numri i madh i njerëzve. Ndërkohë, grupi i trafikantëve ushtronte dhunë dhe pavarësisht kundërshtimit të njerëzve për të mos mbushur barkën për tej kapacitetit, më shumë se 450 persona u futën aty. Për më tepër, pavarësisht se gjatë lundrimit ishte kuptuar se një numër emigrantës kishin vdekur, ata nuk u kthyen mbrapsht. Të gjitha këto dëshmi kanë bërë që prokuroria e Katanias të ngrejë akuzën e vrasjes për trafikantët e arrestuar. Vetëm për muajin gusht, ky është rasti i tretë i një tragjedie kaq masive, ndërkohë që çprej fillimit të vitit numri i viktimave ka arritur në më shumë se 2300. Greqia ka aprovuar dhënien e menjëhershme me koncesion kompanisë gjermane Fraport të 14 aeroporteve të veta rajonale. Për këtë kontratë koncesionare, e cila ka afatin 40 vjet, kompania gjermane do të paguajë Greqisë vetëm 1.2 miliard euro. Greqia ishte vënë para kushtit për të miratuar këtë kontratë koncesionare para datës 20 të këtij muaji, datë në cilën pritet të marrë kërstin e radhës të ndihmës financiare prej 86 miliard eurosh. 14 aeroportet e përfshira në kontratën koncesionare janë përgjithsisht aeroport rajonal, por të rëndësishëm sa i përket industrisë turistike, pasi gjenden në destinacionet më të njohura për pushuesit, si në Korfuz, Santorini e të tjerë. Në këtë mënyrë, të gjithë pushuesit nga vendet e tjera të botës që do të drejtohen në qendra turistike greke, do të jenë burim i rëndësishëm të ardhurash për kompaninë gjermane. Gjermania Fraport menaxhon aeroportin e Frankfurtit, një nga më të mëdhenjt në Evropë. Brenda forcës politike të kryeministrit Aleksis Tsipras kishte kundërshtime të forta për këtë kontratë koncesionare, pasi çmimi ofruar ishte jashtëzakonisht i ulët, por në fund Greqia nuk kishte rrugë tjetër.